Bun ka unë su në action. Morë të sërë të uke, entë morë të kejtë uke, fo stick difference. Eq, morë të sërë të uke, ni morë të kejtë uke, san, i pon nuk i te. Morë të sërë të uke, ni morë të kejtë uke, san, i pon nuk i te. Morë të kejtë uke, i pon nuk i te. I pon nuk i te. I pon nuk i te. I pon nuk i te.